Prej një viti, treni linjës Shkoder-Vorë është jashtë funksionit, edhe pse para shumë vitesh treni në qytetin e Shkodrës është përdorur masivisht nga qytetarët, gjendja aktuale paraqitet të jetë amortizuar, me xhama të thyer, pjesë amortizuara dhe sedilje jashtë funksionit. Por nostalgjikët e udhimeve me tren do të ishte hap pozitiv mirëmbajtje e tij, por së pari ata thonë se duhet investuar në linjen hekurullore pasi udhëtimi në shinat e dëmtuara është totalisht i rrezikshëm. Po tu I kanë këtë gjë, ne rrezikohet jetën e njerëzve. Po duan fonde nga shteti për ne. Po të kishte fonde do ishte shumë mirë. Keni nostalgji për të udhëtuar me trena, mendoni që do të ishte efikas nëse rikthehet sërish? Po kur kena kanë na dikur ishte shumë e nevojshme, ishte edhe e lirë në çmim. Po sot është nga dalshme, është rrezikshme. Qeveria shqiptare disa herë ka alokuar fonde për investime në hekurulla, por deri më tani gjendja vijon të jetë e njëjtë. Në Shkodër, prej vitesh treni ka funksionuar thuajse vetëm gjatë të martave të shnandohut e më pas dilte jashtë funksioni. Një gjendje kjo që nuk I bën përshtypje asnjë pushteti në Shkodër, duke e lënë prej dekadash në harres.